me tregu drejtën, po besoj që edhe kontekstin cilin po zhvillohen bisedimet në Bruxelles, edhe koha, qoftë në raport me situatën e brendshme politike, faktin që jemi në vitin zëdhor, e pashtu, duke pas parasysh në Bruxelles, do të ndodhin ndryshime dhe nuk do ta kemi këtë ekip i cili është aktualisht atje në udhëheqjen e politikës jashtme, po edhe e marrjes me Kosovën. Mendoj që këto më shumë janë ndoshta hapa taktik të dy palëve, edhe të palës sonë, edhe asaj të Beogradit, me fitu pak po ena në raport me Bashkimin Evropian, në raport me këto procese që tash përshkojmë edhe me këtë programin e rritjes. Pa, se shka në lidhët me këtë procesin e Berlinit, pra fondet. Po, besoj që po, për të regu një tret, një tip konstruktiviteti, po sigurisht larg jemi prej noj situate ku do të litë diçka seriosisht për të zbatu marveshjen apo për të fut në projekte më të mëdha. Kjo është, këtë kam kështu si, po do të theme kam si përshtypje, si analizë, po besoj që nuk është kjo noj konstatim që donë edhe shumë, ta thëmë shumë endë. Sepse për t'ju këthy edhe njërë situatë, atësaj që thash fillim, ne jemi në vitë zëdhorë, gjithë dëgjë që është thuj gjitha heshtat, ta thëmë janë thuj, kemi diskutu edhe në këtë studio, edhe bashkareshte, keni diskutu vazhdimisht me të tjerë, që është, ta thëmë, thelbin, është pika kyqe e krejt marveshjes, apo nështë edhe thembra akilit, është qështja asociacionit. Në këtë moment, pa marë parasysh se qëfar deklarojnë emisarët evropian, pa marë parasysh se qëfar deklarojnë emisarët amerikan, asë njëra palë, ma di nuk ka asë forcë presioni për të bërë diçka që të implementohet marveshja, sepse thash, në Bruxelles vishë pëndodhin ndryshime, deri në fund vitin arshëm konsolidohet përfaqësuesi i ri për politikë. Po, ka e kalas, e cila sigurisht do ta ketë ekipin e vetë, edhe si pas informatave që kam, nuk është shumë e qartë, ma di edhe a do të ketë një emisar për Kosovën, apo jo, apo do të vazhdojnë në nivelin e saj çështja e bisedimeve. Në anën tjetër, jemi në nivel shumë, të më thonë, jemi prag zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çfarë do që të ndodhë, qoftë nëse mbetet administrata demokrate, qoftë nëse ka ndryshim të administratës dhe kthehet ish presidenti Trump, në Shtetet Bashkuara tek pas janarit, shkurtit, fillon konsolidimi i administratës së re. Ne atëherë kemi zgjedhjet, kështu që këto sigurisht kanë një mesazh tjetër ky presion që bëhet, mendoj Shtetet Bashkuara janë shumë të interesuara që të mos ketë trazira, që të mos ketë tensione, që të mos ketë konflikte të vogla që mujnë me destabilizuar rajonin. Ajo ju intereson atyre në këtë prag të zgjedhjes dhe në ndryshim të administratave, se na do të kemi ndryshim administratash, qoftë edhe brenda vetë demokratëve, do të thotë nuk do të jenë personat e njëjtë dhe ajo e ka efektin e vetë. Në anën tjetër, ata janë të interesuar që, dhe më thonë, ne të më zbëhemi këtu tash qështje e debatit atje zëdhorë dhe kanë qenë të interesuar nëse këthejemi... Në lidhët pra zëdhurat e pikrisht edhe këto qështje, edhe fakti zgjedhjeve që janë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, a në lidhët, pra ta i kanë me 5 nëntorë, tash pas më pak se 2 javë, pra, a në lidhët me këtë presionin që përbëhet, pra për ecje në dialogën Kosovë? Umanoj që është më shumë një presion, ta themë, formal, për të regu që ne jemi këtu, jemi me ato, ta themë, konceptet, diskursin, bindje që i kemi pas, nuk është një presion real këndaj asë një rëspal, sepse po themë jenë, është këj kontekst i cili nuk mund të prodhoj presion. Presioni është për të mos degradu situatën, për të qetsu situatën. Pa po bëhet për mirëmbajtje gjithë shka? Për mirëmbajtje, po. Kjo unë kam bindjen e plotë që kjo po bëhet për mirëmbajtje, po flasë deri në konsolidimin e administratave, po edhe deri në zgjedhjet tona.